Hej, nëse jeri në këtë kanal, unë jam Romi. Pas disa lëvizjesh, unë dhe familja ime aktualisht ndodhemi në Tiranë. Hello mish, mirë se erdhën një vlog të ri. Kemi ardhur në Megatek për të parë disa gjëra për shtëpinë, ndërkohë unë me Çuço si t'jem me unaz në dorë dhe morëm një nga këto makinat, e hoqëm karrocën fare në mënyrë që Bato ta kaloj pak këtë fazën e shoppingut këtu më bukur dhe po i pëlqen shumë. Kështu që të paktën janë disa gjëra tilla që i hutojnë dhe kënaqen më shumë fëmijët. Kam shumë kohë parë të Megateku, do shohim ndryshimet që kam bërë, po shkojmë sektorin e plazhit, sepse dua të marr disa gjëra për Baton. Hekri po thot që kjo është për balkonin ton. Një jacuzzi. Faktikisht ne po shifnim dhe për pufa, për na dy për t'i vendosur në balkon, edhe pse nuk është se duam. Po shifja këtë ujnë, thash nga po del uji. Edhe pse nuk është se duam të shpenzojmë shumë të drejtën për balkonin, sepse ju kam thënë që ndoshta vitin tjetër arrim të bëjmë diçka për të marrë shtëpinë tonë, nuk e di, jemi akoma në fazë work in progress, studimi, po shohim pak dhe akoma s'është vendos tamam, po kaq kemi hedhur shumë lekë te kjo shtëpia dhe nuk duam që të shpenzojmë më shumë. Unë kështu. Po shohim një si tip rjete se na duhet për ta vendosur në balkon, sepse tani që hapim derën e balkonit ose dalim balkon për të bërë x gjëra, për të hap rrobat, nuk e di, Bato ka tendencën të vi me ne dhe duam të sigurohemi mirë që mos ketë rreziqe, kështu që kemi vendosur të vendosim një nga këto rrjetat e kopshteve, që e kemi parë tek qerdhja e Batos faktikisht, dhe Hekri e kishte vënë re dhe tha, "Ore, tha, kam parë këtë zgjidhje, pse mos ta bëjmë edhe neve?" Dhe thash, "Okej, po Bato. Hajde. Pip pip." Dhe unë them merr një herë atë, jemi duke parë se cilat për masa të marrim. Aq se ndoshta ndyja mësore sa jo. Po praja. Dhe këto janë për masat, nëse doni të dini. Ja. Si gjithmonë sektori garden dhe sektori për vitin e ri këtu tek Megateku gjen zgjidhje, ka gjithmonë gjëra të bukura që mund të bësh. Ja o Hekër edhe këto për të mbjell. Këto kutit e mdhaja që i thoja Hekrit për të mbjell, ja t'jo tregoj. Ja shkoni. Ja tregoja Hekrit se i doja para një muaji për të mbjellur lështryzet, por nuk ja dolëm. I mbolli qa mbolli mami, por që shumë interesante. Dhe këto çantat mu duken shumë interesante. Dhe sigurisht një nga këto ta kisha në balkon. E mori me vete. Këtu pas kam bërë një sektor komplet gjigant me skincare, make-up, çdo gjë. Do të thënë që ka dhe Debora. Dhe nga Debora më kanë thënë që maskara Vamp është shumë e mirë. Më kanë thënë, nuk e di tani. Mirëmëngjes. Jam duke kulluar sot gjëra që morëm
dje, sepse dje arritëm vonë në shtëpi dhe bëra gati batolinën për gjumë, sa ushtri, sa nuk u rehatua, sepse këto ditë kemi pas sërish virozën e radhës njerëz. Nuk e di kush tha që gjatë verës nuk kemi viroza. Pra vera ka qenë më e qetë për sa i përket virozave. Dimri sigurisht ka qenë i qetë sepse Batos ka qenë qertë dhe është smur një herë, është smur as është smur. Ndërsa tani u smur sërish, nuk e di, a u mblodhen shumë fëmijë për një qershorin. A çfarë ndodhi, por e kapën të vjellurat dhe këtë herë e kapën seriozisht. Dhe tani jam duke mbajtur në shtëpi, edhe dje ka qenë mirë, ka qenë pak si i kputur, por aktiv, prandaj dhe nxorëm jashtë, e morëm me vete, si për mos të gjithkohë në shtëpi. Dhe u i pëlqeu, u kënaq, po kur kthem në shtëpi, pastroj hundët, bëj gati, jepi këtë, jepi atë, nice. Me pak fjalë, kjo është situationi. Po t'rregoj pak disa nga gjërat që morëm. Morëm këtë këtu për plazh, për balkon, nuk e di, për gjitha. Është një pishinë e vogël, por në të njëjtën kohë ka dhe këtë pjesën sipër si diell. Na duk shumë funny, dhe gjithashtu mora edhe këto topat e vegjël për t'i vendosur brenda për të lozur ose për të lozur Rio, se mund t'i haj edhe Rio këto. Pastaj tjetër batolinos i kemi marrë edhe këtë. Unë isha duke kërkuar një guack që më duket e kam parë tek Prishtina Mall vjet, tek ai çfarë quhet Gifi, nuk e mbaj mend mirë si quhet, që ishte pak si jumbo, por që nuk e mbaj mend si quhet tamam, por gjeta këtë që është si tavolinë, ku mund vendosësh rërë dhe ujë dhe fëmia loz. E kemi marrë për ta vendosur jashta në balkon ose për ta marrë me vete kur shkojmë te mami për të luajtur jashta në botë. E kështu me radhë, nuk zinte shumë vend, do ta ruaj këtë kutinë që mund ta paketojmë gjithmonë dhe kudo që shkojmë e marrim kështu. Këto të gjitha bashkë kanë kushtuar diku tek 40-50 euro, se nuk e mbaj mend mirë dhe i kam hedhur më duket ato gjëra. Pastaj, sërish tek Megateku, Hekri donte të provonte këtë, nuk e di, më tha, kjo ishte ajo që mbante herë të mirë që e përdori ju, e thash, po nëse do e provojmë, dhe mora këtë nga Kokolino. Unë gjithmonë marr atë Lenorin që më pëlqen, por e provuam dhe këtë. Morëm 2 sete varsesh, këto ishin nga 10. Kishin dhe këtë pjesën këtu perfekte për misha, t-shirte, dhe nuk zon vend, se unë kam shumë nga ato të drurit, por tani që kemi rregulluar dollapet, na mungonin edhe ca dhe ishin perfekte. Pastaj mora një për organizim të fikave, lugave. Më pëlqeu kjo se kishte këtë pjesën e gominës që hapej dhe pastrohej. Ja. Kjo kushton të diku tek 5 euro, nëse nuk e mbaj mend gabim. Por e morëm të vogël sepse nuk është se dim shumë për markë, nuk e dinim për masën, që është e vërteta këtë herë kishim dalë pa matje. Dhe nga ana tjetër është sirtar i vogël këtu dhe mundohemi të bëjmë ç'a mundemi, domethënë, pastaj Hekri mori këtë shishe me qeqit për të futur ujë në frigorifer, sepse unë e pi temperaturë ambienti, Hekri e pi në frigoriferit dhe don të ftohtë dje u ankua. Kam marrë këtë dorezën e vogël për tavat, për t'i nxjerrë, se ato dorezat e vjetra që kam pasur i kam hedhur, duheshin ndruar. Këto janë kapset për rrethimin e balkonit. Dhe kemi marrë këto të dyja për zyrën e Hekrit. Po, kjo është një për të lidhur jashta. Pastaj,
që ndodhet përballë aty dhe doja t'ju tregoj disa nga gjërat që mora. Mora këtë vaj me ullirit, ky ishte organik, bio i certifikuar dhe ishte 11 euro. Pastaj mora këtë tonin. Mora këtë mielin bio të certifikuar 00 që përgatis këto muffins, banana bread e tjerë, do më thënë gjërat në shtëpi për batën për neve. Doja të provoja këtë, kjo ishte për të bardhat dhe për me ngjyrë, përdore për të dyja, që ishte 1 kg dhe kushtonte 5 euro, kushtonte realisht pak për sasin, dhe thot që në italisht që zbardon dhe higjienizon dhe gjithmonë ja shtoj zakonisht e marr tek Osmani siç e kemi vënë re, por thash hajde ta provojmë një herë këtë nëse është i mirë, pse jo. Mora 2 nga këto kutitë e fasuleve plaçi për t'ia vendosur sallatrave. Dhe mora këto bukët e ëmbla, thash ndoshta Batolino. Mund t'jetë kurios, nuk e di, sepse nga që ka qenë se nuk po vjell u bën 2 ditë, shqyr zotit, por i ka ndryshuar shumë oreksi dhe po han kryesisht pilaf me kos, po han pak vezë ka ngrën, po jo shumë, ka ngrën pak bukë, banane, qumshtin e don, po qumshtin ja kam praluar shumë, sepse i shkaktonte, qumshtin shkaktonte vjellura. Ka ngrën pak makarona, gjëra kështu shumë bazike, dje hëngri pak djath me kastravec, prap hëngri pilaf, sepse pilafi po i pëlqen shumë, do thënë paktën e han diçka. Tani do t'i filloj sot t'i jap gjëra të tjera, për mëngjesi dham banane, tani do më provoj t'i jap pak tërshër, por që edhe pse është e rënd, ose ndoshta pak bukë me vezë, nuk e di. Se gjërat që i pëlqente shumë nuk po i fut në gojë fare dhe po kërkojnë gjëra të tjera dhe unë nuk është se kam stresuar shumë derisa ta mbledhi veten tamam. Mora dhe këtë detergjentin që jo përmenda, edhe kunata ime që ishte sa rënd mirë pas kanë rrobat dhe thash që jam duke provuar një detergjent kot thjesht për ta provuar dhe do shohim nëse do kemi sërish të njëjtin rezultat. Dhe këto, tani do kalojmë në balkon, do fillojmë të sistemojmë pak gjërat. Koha është e bukur dhe baton e kam në shtëpi këtë ditë dhe do shohim nëse do luaj pak jashta në momentin, sepse tani bie dielli, po pak më vonë largohet, kështu që është perfekte dhe për të luajtur ai. Kur kemi parë në fillim të shtëpinë, shikonim liçenin, pastaj kur kemi ardhur te shtëpia që jemi transferuar, kemi parë katin e parë të ndërtesës, imagjino domethënë, dhe ka ngretur këtë ndërtesën në 9 muaj, ja. Kjo është problemi i blerjeve të shtëpisë në Tiranë, kujdesni, sepse duhet sikur keni hapësirë e çdo gjë pamje, pastaj mbas 1 viti ose 2 vitesh ose 5 vitesh, bum, nuk ka më. Ja, hekën e krye të detyrës. Ndërkohë që unë kam të bukuroshin krah këtu. Ja, dukesh sikur do rrëzohesh në tokë tani, sikur s'ka fare mbrojtje. Dhe tani e vura re, që kisha këtë bluzën lom, duket ma ka bërë bato, nuk e di, me në qyre ta ndroj. Kjo na ka ndihmuar shumë këtë kohë, është enterogermina, janë fermenti laktici dhe si për të vjellën ashtu dhe për diarren, merren edhe kur merret antibiotiku, janë shumë të mira. Përveç se dhe ushqimeve si që thash, orizi, djathi, buka e thekur, bananja, molla, këto janë ushqime që e ndihmojnë. Të tjerat pastaj, ndërkohë hekri mbaroi punën jashta. Okej, nuk është gjëja më estetike ever, por e kemi bërë në mënyrë që
kur të jemi jashta të kemi një farë sigurie. Sigurisht batën vetëm jashta nuk e lëm, por që edhe kur ishte me ne ishte pak problem. Një gjë tjetër që na ka ndihmuar këto kohë përveç se ushqimit, siç thash, orizit, pilaf me kozë zakonisht i jap, bukës, bananes, pra këtyre gjërave, molla që e ndihmojnë. Ja, ky e dëgjoni baton. Ja, shikojeni. Dhe ja ku është liçeni. Mëngjes këtu kemi pak dritë, ndryshe nga pjesa tjetër e shtëpisë. Por që dielli pastaj siç thash largohet dhe do jetë mirë edhe për të kaluar mbas ditët këtu me Patolinën kur të jetë shumë vatë. Ja dhe këto të dy. E largoj. O hekër i gjuetin shpullëri, o si tha largohu. Ka filluar, nuk ja lën asgjë Rios, lodrat e veta tani. Nuk e di a ka mësuar në që erdhe, po